Po mirë ja bone. O sa mirë. Po m'vjen pak keq. Los, los, besh ta shpinatit. Po i zamë jam tu pas problemoj me to? Që ka? Po jam tu pas problem se s'po do me bo emisionin, po m'ik pi emisionit. Po, zemër. Qejt ma shkujt jenë qështu. Me shkujt janë të një. Nuk është e vërtet! Adelin përveç spotit, ça je tu bo? Ça po bën Adelina në Jam tu punu pak në muzikë. Shuj. Alo? Oj Gres, me Adelinën je, a? Jo me nënën tonë jam, normal që me Adelinën jam. Ale, shpet të pasë të dhe që po vi. A, atë për hajtë mëre. Ja zemër, s'ka. Ani janë Nuk ka, po normal që janë ali në gjysë fjalës. Le ta din, le ta din pak me kënë ka Apo punë. thira? A, po normal që thirë. Që veç kur të vizatohet që ta shto, kime po. Se ja di be one, oh, ja di kryt atina. A pi dhojmë buk, a s'pi dhojmë buk? Valla, s'di qa po thute. A ti dhojmë ajo? Qka qysh dush ti? Ti e vendos. Okej, apo presim një album? Pe Adelina? Ma shumë diçka llojit EP. EP, Po. okej. Po besoj që ka me thonë. Albumi është projekt i madh, që tash për mu, në qëtë fazë tjetës, kur jam. Po pse bra Adelin që të fazë tjetës? Po përveç, unë e tregova kanë ndru prioritetet, Gres. Unë vitin ashëm më bohën 40 vjet, 40 vjet karierë, para meno. Edhe tash, do sene tjera po më dokën ma interesant.